Ratë gjykata speciale mund t'i quaj që do, se ka të fuqi, ka të mundësi, i ka gjitha aparaturën në dorë, deri kushtetutën e vetë, ka e gjykatë, e ka edhe advokatin e punë vetë, ajo mund të bënd gjithë shka, mund të jetë si donë. Po, se për aty një madhune, që kam mos fatkesim familje, e rasin që më ka vdek baba, Bacet ku vëllau, Haxhi Shalës baba, kryp parlamentarit Kadri Vesil baba, dhe nëna presidentit baba të arsondit. Do thot, aja mund t'i qonë. Po unë e di humanitarës, këtëlqisht merë pjesë më vërrim. Një humanitarë këtëlqisht merë pjesë të shef para se me vdek. Unë ka marrë me po baba para se me vdek. Edhe presidenti ka marrë momentin dhe funit. Gjitha kërkesë është bo, ndoshta, për gjitha institucioni është bo kërkesa që t'lirohet presidenti me po babën pak para se me vdek. Nuk e di qësh mund të qunë në mënyrë humanitarë, kur so lutja, për shqip për so lutja, so kërkesë është bu, për lirimin e Zotit tha që të vjen, momentin mund të shërbavën, edhe Baci e gjevdes, në ditë më dokët, pasi ka shku presidenti këthejet në Hakë, so një orë, dy e ka po, edhe në spital s'ka nejtë asë një orë, dy, po ka nejtë shumë pak, edhe e ka po, tani më vërim sa ka një marrë heqë. Ta shmi humanitarë, së më një marrë më vërim mu, apo presidentin, apo tjetërin, Nasimi se ka një marrë heqë, asë më vërim asë heqë. Kjo është e vërtet, heqë, se ka një. Tash, nësë muna me thonë që jenë një humanitarë, kus ta ka një marrë më vërime, mi vëros pak të një grushdhemi a gjuhë Siprit, amanetin e fundi me kry me babën, me antojnë e familjës, kushtë që është antojnë e familjës, unë shtu së mujtë të quj, ata mund të quj që është donë, po cenzura ka pos, të presidenti, të tjerët, unë ka marrë thash, ka në ordhe të tjerët, ka një ju, po nuk është e mirë, me thonë valla humanitarë, mas 2 ditë që ka vdek, prindin e kemi marrë në vizit, familje, të varë kemi ne diku 20 minuta, unë në atë kohë, dhe presidenti bashtu 20 minuta, gjithë kanë 20 minuta, jo ma shumë. E në familje në kanë gjuhë pak ma shumë. Familje kemi nejtë pak ma shumë, këtohet, nëse s'ka bëju nuk me nejtë 4 orë, gjithë kemi nejtë ka 4 orë familje, po sot për mirë humanitarë, këtë tisë më shparë më përshëndet, në fund tjetës tina më përshëndet me babën, me antojnë familjes. Unë e di gjykata ndërkombëtare për para kam fjallin e Hakës e njëjta për ishë Ustavi, kanë qeni burgosën generali Ramush Haradinaj, bala i Koroticës, Ramushi pa tek vllave në veri, patarë në varrim, ka pasen pame, që është njëtë patarë bala në varrim, pa tek vajza, ka pasen pame. Aja kur humanitare, edhe ka varë në varrim, edhe ke përcjell njerëzit. Këtu sa njës me njëzmu taku neve, vetëm ato familjes. Kur ka marrë ditë e une, mas 2 ditë që mu ka vërruz baba, unë veçëm me nonën, motrat, lezët, këmë nejtë, me një pjesë njerëzve që këmë nejtë, pështu ka qenë. Edhe kur kam dalë me përshëndet me njerëz, dikun dison sa ka qenë 7-8 metra e largë, vetëm me dorë, edhe ka që ka qenë, ta shmi humanitare. Unë thash, aja mund se ka gjitha mundësi me gjokale speciale. Ka gjitha mundësi, mund të të mirë humanitare, mund të të qyshdonë, se ka gjitha mekanizmet. Tash, ata mbanë që 5 vite e gjyë sofer 6, im të shku për 6 vite nëse s'ka bëj. 3-4 muaj që kanë metë, 5 muaj dhe bëhen 6 vite. Pak të ndoshtë disa orë për marrë të në familje. Tash, është përmbyll dëshmija, jënë përmbyll gjitha. Edhe kam përmbyll dëshmitarët, edhe dëshmija. Tash, vitëm presim verdiktin. Pse mos me liu ata në mbrojtje lirie? Marrë dëshmija, me qenë, s'po thomë, nështë ta me qenë të lirë ketë, po marrë dëshmija, familjen e tyre edhe me prit verdiktin. Dëshmija po me prapë me shku në seancë, kur është data e verdiktit, kur caktohet data për vendim. Ata e mojnë tash që një vit e so, i mojnë pa kur gjërë në burg, qëndët para burgimit. Dëshmitar s'ka, një shmi s'ka, s'ka dhe ata rrinë, këtë rrinë ato. Do të gjykata e manë këtë ata vetëm se ka mundësimi i mojnë. Ka apësin e vete në tana forësat i ka, që dash më herët edhe i manë në qëndët para burgimit dhe në Hakë pa arsye. 5 vitë, në zi që fa e ligji, ka dikun 5, ofër 6 vjetë me të mojnë në qëndët para burgimit. Burg jetus. Kështë burg jetus është. E ata mbanë që 6 vite, kur gjykata s'pje ka posë mundësit pakten, ne edhim me ligjet e Kosovës, nëse s'ka bojë çdo 2-3 muaj, çtu në ti dhe vinë të shtëpia, të burgosit. Muj më gabu, muj t'jemi gabu, se nuk e di mirë. Që gjykove e di se i kanë disa vikendi vinë të shtëpia. Kjo gjykat s'ki fare. S'ki fare. Kështu kisha, për ata sy po thomë, na jemi shumë të indinjum që ka duke bërë gjykata speciale. Na jemi kundër drejtësisë, larg asaj. Përkundër se ne për drejtësi, se kemi ulu për drejtësi. Kem dëshirë, ndahet shapi për sheqeri, ndahet gjitha senet, po jo me fabrikime, jo me rana, jo me Vukshevicin e Beograd me punu, me drequnin, me dreqbiri që thoi me punu, vetëm se me realizu një kërkesë sërbisë. Po në thash, pse mos me prit vendimin të shtëpia të në familjen tyre.
Na po shpresoj shumë dhe tu besuan shumë se unë besoj në Zot. Si gjithë qytetarët si besojnë në tu që besuar shumë që ta do të jerohen. Ju që më ka thonë dikush, ju që kam ndëgju për dikuj, po vetë trupi im edhe shpirti edhe unë, po mendoj ashtu, çush mendojnë edhe ju, edhe qytetarët që ata të vinë sa marrin familjet e tyre dhe në Kosovën ku kanë punu, kanë vepruar dhe kanë luftuar për këtë Kosovë, janë ideator të shteti, pse mos marrë ata me gëzu lirin. Kështu që unë po shpresoj funi korrikit mi po në Kosovë, me dalë bashkë me prit, gjithmonë me shpresë, gjithkohë të menduar të mirë, se provat janë në nëntor. Ju e dini edhe ota advokatëve anglezëve tash kohën e funit, konferenca që ishin në Hagë, edhe këtu në Prishtinë dy ditë, so kanë gjithë shkelje, pargullësi, tana që s'muna mi numëruna, nështë një emision tërë me bodë, s'muna gjitha me logarit me numëru, so pa drejtësisht më në gjëkatë. Kështu që du shpresoj se ky korrik që vjen, të gëzohemi gjithë, dhe të vinë ata në Kosovën e lirë, me anin vetë, mas morin familjen, në rrethin e vetë, shoqërinë e vetë, edhe në Kosovën, ku populli i dëshiron më të lirë ata. Du me shpresu që gjykata speciale e Kosovës, gjithmonë prokuria jonë, të zbarë masakrën e Sharajeve, dhe të zbarë gjitha masakrën të Kosovë, se me një është mirë vetëm unë miki deri me sot, ma shumë këmë posë ushtarë tonë mërgosën pa faj, se sa ka sërbë që të ka më masakra në Kosovë.